Së pari desha vetëm 10 sekonda për ta thënë në parim. Pra, a ka sot para që qarkullojnë në tregun shqiptar? Jo sot, prej vitesh, prej dikish që mund qarkullojnë në tregun shqiptar që nuk janë të ligjëruara. Pra që nuk në kalojnë kanale zyrtare, patjetër që ka. Madje vlerësohet, sipas vlerësimit përgjithshëm dhe raportit të institucioneve ndërkombëtare që këto janë vlera të konsiderueshme duke marrë disa 10% të GDP-së. A ka nevojë ekonomia shqiptare që të ligjëroj parat, pra, në parim, a ka nevojë kjo ekonomi për një hapje në diskursit të një amnistie? Po, ndoshta mund të ketë. A është ky projekt i propozuar nga qeveria ajo që e përgjigje dhe e zgjidh përfundimisht këtë situatë? Jo, nuk është. Përkundrazi, hap të lashe të reja për ekonominë. Hap të lashe të reja për ekonominë. Më lejo mua të bëj avokatin e diellit për të kuptuar edhe gjithë situatën. Amnisti kanë bërë edhe qeverit e tjera. Keni bërë dhe ju në kohën tuaj. Kanë qenë falje të pjesëshme fiskale për një kategori të caktuar. Nga ana tjetër, ke vende pafund Italia bën vazhdimisht amnisti fiskale. Atëherë, ku është problemi për të dhe ku ndryshon me Shqipërinë? Të bërit amnisti nuk është hera parë që propozohet. Ja bëra amnisti edhe në të kaluarën. Në ndryshimet e kaluarën, në ndryshimet me të kaluarën kanë qenë vetëm amnisti financiare, fiskale, nuk kanë qenë amnisti penale. Dhe këtu është dallim shumë i madh. Në anën tjetër, këtu tashmë po përdoren si justifikim, pasi neve nuk besojnë që emigrantët shqiptarë ata që kanë punuar me punë të ndershme mund të kenë deri në 2 milionë euro poshtë jashtëkut. Ato milionat e eurove bëhen thjesht dhe thjesht më në mënyrë ekstraligjore, pra duke shkelur ligjin të Shqipërisë apo të vendeve tjera. Prandaj ajo që thashë pak më përpara, ajo që është e shkruar në këtë draft që ka ardhur tashmë për diskutim, pra në këtë situatë që ne jemi sot, në këtë fotografi të momentit që neve jemi, ligji siç është i shkruar thjesht hap më tepër problematika. Do zgjidhi vetëm diçka, do mbushim më shumë para arkën e shtetit, por ama nga ana tjetër ka për të prishur konkurrencë e lirë dhe ndershme. Do të fusi në treg para të krimit, para të korrupsionit, para të evazionit fiskal, dhe do të fusi këto nga personat të cilët kanë shkelur ligjin me katër këmbë. Është e vërtetë që të bësh amnisti do të thotë edhe të tolerosh shkelësit, por të tolerosh ato edhe nga ana penale. Dhe duke folur me shifra deri në 2 milion euro, ku vetë unë që flas, kam qenë, kam studiuar dhe kam punuar për vite e vite jashtë Republikës së Shqipërisë, edhe nuk kam menduar ndonjëherë, nuk mendoja vlera prej as qindra mijëra eurosh, jo më prej miliona eurosh. Parat të cilat priten dhe që parashikohet të amnistohen me këtë projekt që ka propozuar qeveria, që ne shpresojmë shumë që qeveria të rishet, janë para kryesisht të cilat do të prishin, do të hapin punë në treg.